shpyrën era edhe djelin për mja heq gjaketën i personin nga trupi. Frima mundohet, edhe personin, sa ma shumë mundohet frima mja heq gjaketën, ashtë më shumë e personin e përthekën. Djelin thët, që ma mu, ish pak i qënë rezit edhe personin e heq. Që që qasja që mi mundu me këtë është fillojmë që me bashkëpunim, edhe ma të që thët me një qasje ku të gjithë përfitojmë, që të nëzisin në një famjurë të qeverin në përmjet disa ministrë që kemi nga ka marrë mendja që janë më të gatshëm për një qasje më të re, më të reformuar, më bashkëpunuse, më dialoguse, që të fusim një praktik të re, do të thotë në punën e institucionit publike, që është ku të hapen për diskutim, të hapen për kritik, duke shpresu që ajo hapja i ndihmon në një mund gjithve. Fund fundit një problem që e ka filan ministrije, nuk është problemi ministrisë, është problemi gjithë neve, edhe nëse ka bashkëpunim atër, nuk ka vend për raporte antagoniste, por ka vend ma shumë për që të mundohemi bashkërisht të zgjidhim një problem. Kuptohet, për një ministri që mbyllet për bashkëpunim, atëherë edhe raporte antagoniste me shoqërinë dhe me shoqërinë civile, me shoqërinë në përgjithësi, është nuk mund t'i. Do të thotë, përderisa Valdetja është me të drejtë insiston në qasje formale dhe duhet ta bëjmë, ne kemi dashur që të ndihmojmë ose qasje formale me diçka jo formale, është që të rrisim në një mënyrë interesin e atyre të zyrtarëve të zgjedhur që të bashkëpunojnë më shumë. Do të thotë që një ministër thotë, përderisa mund të ketë ministra që cilët i frikësohen ndoshta raportit shumë të afërt me shoqërinë, për shkak se ndoshta mund të friksohen mos ndoshta nuk është punuar mjaft më herët, edhe ndoshta me të drejtë ndonjëherë friksohen kritikave, por kur edhe puna edhe mos puna ndoshta vendoset për diskutim edhe bashkarisht arrim të diçka më e mirë ku përfitojnë të gjithë edhe të zgjedhurit edhe nëse shoqëri. Edhe kjo është në famjurë çësia e jon ka qenë që të rritim interesin nga brenda. Do të thotë të rritim interesimin e vetë vendimarrësve që të thonë ne kemi levërti nga një bashkëpunim më i mirë, më i afër dhe ku përfitojmë të gjithë së bashku. Nuk do të shkoj shumë gjatë. Ne shpresoj se ka ministra tjerë që përshikojnë, ose se dëgjojnë dhe thojnë dëshirojmë edhe ne që të bëjmë diçka të tillë, dhe në kësë mënyrë mundohemi që ta ndryshojmë një farë trendi dhe t'i inkurajojmë. Kështë nëse think tank e kemi një farë qasje, është qasje më bashkëpunuese dhe mundohem që do të bisedojmë me ministra tjera dhe ne që t'i inkurajojmë se ata, se këtë do të gjithë bashkërisht kemi që farë të përfitojmë nga një qasje atil. Kuptohet në një dokument me 20 faqe me shumë shifra, mund të ke shifrat mira apo të këshia, mund t'ju garantoj që nga këto dy ministri kemi pasur vetëm bashkëpunim, dhe si moment nuk kemi pasur ndoj një reagim si jo mos ta qesim këtë shifër, që në atë aspekt nuk me falendru për bashkëpunim sinqer, dhe në një mënyrë si mënyrë të sinqer që t'i vendosim gjitha shifrat të mira apo të këshia t'i vendosim aty për diskutim për një për diçka që shkojmë për para. Dokumentet të shifrë janë të fotokopjuara, edhe është ka një arsye pse janë të fotokopjuara, është se po t'i këshim publikuar mirë, me shtypshkojmë, do t'ishtë ndjenja që ka përfunduar, kjo është finale, dhe tani kjo është vetë për konsumë. Dhe të të dokumente, dokumente pune, ideja është që t'jenë dokumente gjalla në një familjët, që t'kryojnë ndjenjen e një bashkëpunimit për hershëm, dhe nuk është një diçka që ka shkuar disa muaj dhe përfundon, por është një falloj që inicojnë një dialog të përhershëm në mes të shoqërisë, nuk duhet të them shoqërisë civile, sepse kur themi shoqërisë civile në kuptohet një falloj numër, një grup i caktuar jo që do të thotë është dialog me shoqërinë, me gazetarët, me komunitetin akademik, me ekspertët, me gazetarët, me diasporën, me intelektualët e profileve të ndryshme, me mjekët, me arkitektët, do të gjithë të kyçemi në të mirën tonë, që realisht të përmirësojmë situatën tonë. Është një, përndryshe ka qenë një qasje mjaft kreative, nuk jam i sigurt nëse është bërë dikun tjetër, por në një famyre në një fordi kemi dëshirë që të iniciojmë diçka që na duket, ajo që është që na duhet, nuk kopjojmë as projekte, por si mundohemi të dizajnojmë një projekt ashtu si na duket që është më së miri. Kur të jeni krijuar shumë kreativ, ndonjëherë del shumë mirë, ndonjëherë shumë keq, por s'paku që të bëjmë diçka të re. Dëshirojmë që përmendëm çka kisha po kishim dashur që ministra të tjerë mendojnë te këto ministri jemi të bindur që do të shtyjnë një pjesë të gjeturave,
ato që janë brenda fuqive tyre do t'i shtyrë, por edhe ato që nuk janë brenda fuqive tyre dhe jo që çka për shembull te diaspora, këta zojmë regjistrimi permanent nuk në varet vetëm nga Ministria Diasporës, varet edhe nga Registri Civil, Ministria Punë e Brendshme, nga KCZ-ja dhe nga të tjerë, dhe diçka mund të shtyhet, diçka mund të mos shtyhet, diçka bëhet shpejt, diçka bëhet më ngatë, por dëshirojmë që s'paku të kemi edhe ministri që të kenë, do thotë, një listë të objektivave që janë qartë matshme, edhe ne të masim punën e tyre me në një mënyrë me diçka që është lehtë e kanë bërë apo nuk e kanë bërë, pas disa viteve do të kërkojmë llogari, por që të shtyhet edhe ministri tjera që të kenë në famë targete të qarta, që të kenë politika të qarta. Kur ka politika të qarta, i ka të mirat, i ka të këqijat e vetë. E mira është se është e qartë, e keqja është se është më lehtëmatshme, dikujt do të nuk i pëlqejë. Por kjo është në famë ardhmja e qeverisjes, mendoj që ne duhet të promovojmë ministra të cilët dhe vendimarrës të cilët janë shumë të qartë në atë se çfarë promovojnë dhe çfarë kërkojnë. Tjetër është që ministrit kërkojnë të zhvillojnë kapacitetet të brendshme për të hartuar dokumentet të tjilë, nuk janë lehtë, ne në fakt për të alecuar dhe duke i ditë dhe kapacitetet të kufizuara, kemi shkuar, nuk kemi kërkuar që do mos do të gjemi është ekspertët më të mirë islamistë, në këtë rast është, së faku për njerën, për njerën është angazhuar Gjersi, cili sa po ka mbaruar studimet, por ka rritur që të hartoj një dokument të shkërqyshëm, ne mendojmë që edhe ministrit munden që me kapacitetet e tyre, apo nëse s'kanë brenda kapacitetet të angazhojnë të jashtëm, por të tëtë nuk është që duhet të mobilizojnë resurset hatashme, por të mund të bëtë me resurset modeste, diçka të tila nëse planifikojnë në mënyrë të mirë. Përfundimisht, kisha pas dëshirë që edhe ne si publik të bëjmë, të respektojmë ata që hapën për kritikë, që hapën për diskutim, ndoshtë ajo të shfrytëzojmë pikrisht ata që hapën për kritikë, të shfrytëzojmë rastin dhe të zhvillojmë, unë mendoj që në këtë rast të ikrojmë edhe ne ata të cilët hapën për diskutim të sinqert me ne, dhe që në vëmërë të ndojmë të lashe që i kënë me ne, dhe në fund, kur të zgjidhim edhe ne të ndihemi që jemi bashkëpronar në zgjidhjen atyre problemeve, se në fund fundit problemet janë përbashkëta, nuk janë vetëm të tyre. Ka që pa ta, dhe mirë.